Jemi rikthyer në pjesën e tretë të emisionit, jam këtu së bashku me kolegun tim Visarin. Në fakt, kjo temë është shumë interesante, nuk e di, ke ndonjë ide se për çfarë është kjo rubrika e sotshme? No, kam shumë ide, po në momentin që fillojmë të flasim për ide, do të shkojmë minutazhi shumë gjatë. Kjo rubrikë në fakt është për të gjithë dashamirësit e artit, dhe do flasim për sigurisht për pikturën. Do flasim pak për çfarë bën fjalë piktura në vetvete, si dhe për 10 pikturat më të bukura në botë. Në fakt piktura në aspektin terminologjik është një shprehje internacionale që nënkupton vizatim ose paraqitje e një motivi të caktuar në një sipërfaqe të sheshtë. Piktura është edhe deko së disiplinës artit figurativ, e cila në disa shkolla të mesme dhe fakultete sigurisht studiohet me vite. Në fakt ne nuk jemi të fushës, por në fakt kam shumë qejf vizatimin. Përpiqem në atë idetë mia, por të cilat do t'i shihni edhe në emisionet të vazhdim, ku do t'i marrë disa prej skicave. Do të bëjmë ndonjë ekspozit, ndoshta. Patjetër që po. Mirë, në fakt do të flasim pak për 10 pikturat më të famshme në botë. Sigurisht ju keni disa ide se cilat janë, disa janë të njohura që i kemi studiuar edhe në përshkolla. Do fillojmë sigurisht me të parën që është Mona Lisa me autor Leonardo da Vinci-n dhe mendohet të jetë krijuar gjatë viteve 1503-1519 dhe tani gjendet sigurisht në Muzeun e Luvrit në Paris. Piktura e dytë më e famshme në botë është ajo Darka e fundit me autor sërish Leonardo da Vinci dhe mendohet të jetë krijuar gjatë viteve 1495 dhe 1498 dhe keni mundësin të shikoni në kishën e Santa Maria della Grazia në Milano, Itali. Shumë i madhisht Da Vinci, shumë i dhënë pas kontributeve në fakt edhe për pjesët e moraleve të kishave. Edhe fakti që ka jehon edhe në ditë të sot me tregon që pikturat e dhja janë të mirë menduara dhe janë edhe piktura miliona dollarësh. Po për pozicionin, përveç asaj janë edhe tregojnë edhe për një devocion shumë të madh edhe për kauzat, sepse këta përfaqësojnë kauzën vetvete. Pikturat e tija nuk janë thjesht piktura. E unë mendoj që kjo është edhe një prej thirrjeve që i duhet bërë piktorëve të ditës sot, me cilët shumë njerëz janë të mërzitur shumë të mirë, po ka edhe për atyre që mund të kenë nevojë për pak inspirim, orientim drejt pikturave apo një domethënie më të madhe se sa thjesht imazhe. Mirë, kalem tek piktura e tretë që është Nata me yje me autor Vincent van Gogh, që është realizuar në vitin 1889 dhe tashmë mund ta gjeni në Muzeun e Arteve Moderne në New York. Van Gogh i pakrahasueshëm, shumë original edhe shumë ekspresiv edhe për problematikat e tij të jetës, duke i shkruar letra vëllait të tij. Fatkeqësisht nuk u kuptua kur ishte gjallë, por gjë shumë e mirë që edhe fatkeqësisht pas vdekjes vetëm, po gjë e mirë që të paktën po ndodh kështu, që i njihet kontributi i jashtëzakonshëm që kanë art edhe për idetë e tij edhe për shpirtin rebel. E vërtet. Në fakt pikturat mund t'i gjeni edhe poshtë ekranit për rikujtim që mund t'i shihni. Kalem të piktura e 4 që është The Scream me autor Edward Munch, që u krijua në vitin 1893 dhe tani mund t'a gjeni në Muzeun e München. Është disa të herë që ne bëjmë ftesë që shkoni në për disa prej muzeve në për botë edhe të shihni këto piktura, por jo vetëm këta. Në episodet në vazhdim ku të flasim prapë për pikture, ne ju ftojmë që ju të telefononi edhe të shkruani komente dhe të bëjmë edhe bashkëbisedime, pse jo, sepse nuk është vetëm i yni ky emision dhe nuk është ekskluzivitet që vetëm ne të flasim për pikturat. Mirë, kalem tek piktura e 5 që është Guernica me autor Pablo Picasso që u krijua në vitin 1937 dhe gjendet në Muzeun Reina Sofia në Bullgari. Edhe Picasso është rebel, është shumë përveç se shpiksi kubizmit është edhe një prej burrave me kontradikta, por sigurisht me një kontribut shumë të madh edhe me zyuarësi në faktin se si e shprehte atë aftësinë e tij për ta jetuar jetën ndryshe prej shumë tjerëve. E vërtet, në fakt. Kalem tek piktura e 6 që është Puthja me autor Gustav Klimt, mendohet të jetë krijuar në vitin 1907-1908 dhe tani ndodhet në Muzeun Belvedere në Vienë, në Austri. No, Vienë është një qytet i mrekullueshëm, jo vetëm për pikturat, por edhe për skenën muzikore.
E vërtet. Kalim të kë piktura e 7, që është vajza me një vëth perl, me autor Johannes Vermeer, me ndotit e të kryuar në vitin 1665 dhe ndodhet në muzeun e Maurit Shuis. Në dhe kjo një për e tyre pikturave që ka inspiruar shumë tjerë për ta, jo për ta imituar, po për t'i dhënë rëndësi i këtyre momenteve ku vathi është pjesë jo vetëm ornamentale, por edhe vazhduese e imagjinatës. Kalem të kë piktura e te, që është Lindja e Venusit, me autor Sandro Botticelli, shkruar në vitin 1485 dhe tani mund t'a gjeni në galerinë në Florencë në Itali. Kur të shkoni për të vizituar një prej shumë qyteteve shumë interesante që ka Italia? Sigurisht mos humbisni të vizitoni edhe muzeut, sepse këto piktura famoze dhe interesante mund t'i gjeni vetëm nëpër muzet. Që në momentin që vizitoni një qytet, duhet patjetër të vizitoni edhe muzet që kanë qytetet. Kalojmë tek piktura e 9, që është Las Menjanës, me autor Diego Velasquez, uroj ta kem thënë sakt në fakt. Nuk i ngel hatri Diegos, ka problem. Është shkruar në vitin 1656 dhe ndodhet në Muzeun e Prados në Madrid. Dhe e fundit, që është jo më pak e rëndësishme, shkrimi i Adamit me autor Michelangelo, mendohet i krijuar në vitin 1508-1512 dhe tashmë ndodhet në Vatikan, në Sistine Chapel, Vatican City. Këto ishin 10 pikturat më të famshme. Duke parë në fakt edhe nga periudha kohore, tregon shumë se sa është dashur këtyre piktorëve të famshme të krijojnë këto piktura madhështore që sot ndodhen në për këto galeri. Po nuk janë vetëm këta, në fakt piktura është një fushë shumë e gjerë ku vetëm rrymat janë të shumta edhe pa disa ose shumë piktorë të secilat prej rrymave edhe këto modern janë shumë mirë. Kanë luajtur me ide të cilat nuk kanë qenë të vërën praktikë përpara, por varet a janë njerëzit fansa apo që janë fansat pikturës, sepse gjëja shumë e mirë dhe shumë interesante që ka pikturë edhe është edhe hapsira për të interpretuar diçka ashtu si çdo vetë. Kjo është edhe një prej... Për të shprehur të gjithë imagjinatën tënde në jetë. Kjo është edhe një prej komunikimeve të artistit me artdashin ku... edhe pse mund të mos jetë gjithmonë njëjtën urë, prapë idetë, edhe forma se si bën pyetjet për idetë që dikush ka shprehur dhe këndvështrimin që tjetri ose tjetra kanë në këtë rast, bën komunikimin sigurisht shumë interesant për të dyja palët. E vërtet, në fakt, këto ishen edhe 10 piktura që sa po përmëndëm, por kjo ishte edhe rubrika përsa i përket pikturës. Ne në fakt të do shkëputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare dhe do rikthehemi në pjesën e 4 të emisionit.